Një vit pasi shpalli planin e rritjes ekonomike të Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor, gjatë samitit të procesit të Berlinit, presidentja Komisionit Evropian Ursula von der Leyen erdhi në Tiranë kësaj here, duke treguar se sa do të përfitojë Shqipëria prej këtij plani 6 miliardë euro. Jam tejet e gëzuar të shoh se sa shumë ka arritur tashmë Shqipëria në rrugtimin e saj drejt Bashkimit Evropian. Ju dhe ekipi juaj keni bërë një punë të shkëlqyer për agjendën e reformave. Tani duhet të fillojmë edhe me parafinancimin prej 64 milion euro deri në fund të vitit. Pra, cilësia e planit të reformave është e mirë, kështu që edhe këtë vizion e kemi të qartë. Gjithsesi, Shqipëria do të marrë më shumë se 920 milion euro nga plani i rritjes. Ndërsa parat janë të rëndësishme për çdo vend, kryeminist Edi Rama ripërsëriti ambicien se kur do të mundet Shqipëria të jetë antare në Bashkimin Evropian. Shqipëria patjetër që ka akoma shumë male për të kapërcyer derisa të arrijë në majën më të lartë, që është maja e antarësimit. Ne duam të arrijmë atë majë brenda kësaj dekade, që do thotë ne duam që brenda kësaj dekade të jemi gati. Si që ishim gati, kur Komisioni Evropian dha rekomandimin për të filluar negociatat dhe kur Këshilli Evropian tha jo. Por në këtë rast, nëse ne jemi gati, brenda vitit 2030, që të jemi antar me drejtë plotë Bashkimit Evropian, do thotë që në Shqipëri dhe për shqiptarët, më në fund, do të ketë një shtet i cili funksionon si një shtet në Bashkimin Evropian. Dhe kjo është më e rëndësishmja për mua dhe për ne të gjithë. Komisioni do të nxjerrë raportin për situatën e zgjerimit, pra do të bëhet një shpjegim i çdo vendi kandidat, cila është situata në ato vende dhe do të shikoni që rezultatet për Shqipërinë janë të shkëlqyera. Ky është një proces ku të gjitha shtetet antare luajnë rolin e tyre për të parë se si po ecin gjërat me transparencë të plotë. Kështu funksionojnë gjërat. Këtu me Shqipërinë kemi shembull vërtet të shkëlqyer. Pra gjërat kanë ecur shpejt dhe në rast se gjërat ecin siç duhet, ne ndoshta do të hapim të gjithë grup kapitujt në fund të vitit të ardhshëm. Pra është një plan ambicioz. Do të ketë nevojë për më shumë punë. Kështu që prandaj është e arsyeshme që të mos kemi një datë të saktë, por që duhet bërë gjithë puna për të bërë shtet antar dhe që ky proces varet nga merita e çdo vendi. I pyetur për protestën e opozitës shqiptare përpara Parlamentit Evropian, kryeministri dha këtë përgjigje. Nëse nuk ka një dyshe për një tango, atëherë ka vetëm një muzikë, që është muzika e Bashkimit Evropian. Dhe muzika e Bashkimit Evropian është shkruar në mira partitura me detyra konkrete, me afate konkrete, fillimi i fundit të një historie shumë të gjatë dhe më herë sa vonë një historie e re do të fillojë edhe në këtë aspekt. Unë jam i bindur për këtë, por do të na duhet ende edhe ca durim. Pas konferencës për shtyp, kryeminist Edi Rama bashkë me presidentën e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen morën pjesë në ceremoninë e hapjes së Kolegjit të Evropës.